28 prilli shënon ditën botërore të sigurisë dhe shëndetit në punë. Krahasuar me vitet të shkuara, për qytetarët shkodran, situata e kushteve të punës dhe sigurisë ka njohur përmirësim të dukshëm, ndonse ka ende punë për të bërë. Normalisht janë përmirësuar. Vetë koha bën ndryshimin. Teknologjia bën ndryshimin. Kultura dhe edukata bën ndryshimin e vet. Tash e pa mundën që edhe këto kushtet po të mos kenë ndryshuar. Kur do herë dhe çdo herë gjithmonë ka kanë progresa dhe të këtë rritje gjithmonë kanë nevojë për më rritën apo më mirë. Por si është situata në Shkodër dhe sa po ushtron kontrolle? Gjatë 3 muajve të parë të këtij viti, Drejtoria Rajonale e Inspektoratit të Punës ka kryer 156 kontrolle, në të cilat ka vendosur edhe 5 gjoba. Krahas masave administrative janë vendosur edhe 10 masa urgjente mbi marrëdhënien e punës, sigurisë dhe shëndetit të punë, si dhe 5 paralajmërime. Pavarësisht këtyre masave të marra, ende për qytetarët shkodran ka vend për kontrolle rigoroze dhe zero tolerancë, veçanërisht në sektorin privat. Për kontrolle ka shumë më tepër, sepse kushtet e punës nuk janë thjesht anë materiale teknike, janë edhe formim, edhe kulturë, edhe mendësi. Një profesorimi ambetohet që ato është kështu. Çdo punë duhet bëhet me zemër. Pastaj me vizion, pastaj me para. Ban çfarë dën gjithkush vet, ne kontroll mirë nuk ka as kërkon. Çfarë dën ban gjithkush vet. Në ditën botërore për sigurinë dhe shëndetjen në punë, Inspektorati Shtetëror i Punës bën me dije se nxit krijimin e kulturës parandaluese për sigurinë dhe shëndetin në punë, duke përfshirë të gjithë aktorët kryesor në këtë fushë.